Kazio du balkonin e Vlorës, kalan e kaninës për të shpalosur idet e tij për turizmin. Kandidati i djathtë për bashkinë Genc dhe Romemaj. Ai tha se Vlora ka resurse të shumta, të cilat nuk janë shfrytëzuar, ndërsa theksoi se duhet t'i kthehet digniteti Vlorës. Vlora sot është shtrirë nga Vjosa deri në Llogora. Dhe rrugës ka pjesë të saj, ka lagunën, ka Kodrën, ka Malin, ka Kalat, ka Antikitetin, ka Orikun e Vjetër, ka Llogoran. I ka një ka gryqderdhjet e lumit, ka pafund jo vetëm pasuri dhe resurse natyrore, por ka dhe pafund vepra të njerëzve, vepra të tona që kanë bërë historinë e Vlorës, por jo vetëm të Vlorës, dhe të Shqipërisë. Mund të përmend thjesht faktin e sheshit të flamurit. Por si mund ta bëjmë Vlorën? Është një koncept që shpeshherë është përmendur, shpeshherë është diskutuar, shpeshherë është premtuar, por asnjëherë nuk është bërë. Asnjëherë nuk është mbajtur fjala për t'i kthyer dinjitetin Vlorës. Një dinjitet që shpeshherë spekulohet për të, që shpeshherë na dëmton, na prek. Në programin e tij për turizmin ai ka ide konkrete, ku veçoi dy prej tyre, Vlora City Tour dhe Vlora City Tour, rrugëtimi në tokë e në detë për të njohur Vlorën. Më konkretisht un kam menduar diçka më reale për Vlorën. Kam menduar për një Vlora City Tour. Vlora City Tour është një linjë autobusi, të themi, si ato që kemi parë në qytetet e huaja, e zbuluar nga sipër, në cilën vizitojmë që nga plazhet e Pishporos, Nartën, qytetin e Vlorës, Bregdetin e Bukur, do të krijojë një mundësi që Vlorën ta njohin gjithë secili nga vizitorët tan, ta njohin në themel. Por unë do shkoj më tej, bashkë do të shkoj më tej. Do të bëjmë një Vlora City Tour, një linjë detare e cila do të vizitoj dhe do ta shikoj Vlorën nga deti në drejtim të Vlorës, shkoj gjithë bukuritë, e cila do të preki që nga laguna, që nga Bregdeti i bukur i mrekullueshëm, që nga Karaburuni i famshëm, që nga Sazani unik për Shqipërinë. Denomemaj theksoi se do të ndërtoi të paktën 6 pika informacioni efektive për të promovuar Vlorën dhe orientuar vizitorët. Unë mendoj se nuk është shfrytzuar siç duhet qyteti i Vlorës, po jo vetëm qyteti i Vlorës sot, por dhe rrethina që i bashkangjiten qytetit Vlorës. Do të krijojmë pika informacioni, sepse është e detyrueshme që qytetarët që vinë, turistët, shqiptar apo të huaj, të marrin informacion. Së bashku do të bëjmë të mundur të ndërtojmë të paktën 5-6 pika informacioni të tilla, të pozicionuara në pika të kyçe, siç mund të jetë porti, siç do të jetë Orikumi, siç do të jetë qendra historike e Vlorës, sheshi i flamurit, siç do të jetë Zvërneci, siç do të jetë hyrja e Vlorës, sepse njerëzit kanë nevojë të informohen. Sipas Genc dhe Romemaj, nuk mund të ketë një Vlorë turistike kur s'ka shërbime e infrastrukturë. Ai theksoi se bashkia do të plotësojë detyrimet e saj ndaj komunitetit. Un kam besim se së bashku mund të arrijmë ta kthejmë Vlorën në një qytet turistik, tha Romemaj. Nuk mund të ketë një Vlorë turistike kur ne nuk kemi infrastrukturë. Kur nuk kemi infrastrukturë rrugore, kur nuk kemi infrastrukturën e rrjeteve inxhinierike, kur nuk kemi kanalizimet, ujin e pishëm, kur nuk kemi mjedisin, kështu që e kemi një detyrim, nëse do duam ta bëjmë bashkarisht Vlorën turistike, kemi detyrim të merremi fort me infrastrukturën, të merremi fort me pastrimin e qytetit, të merremi fort me ndriçimin e tij, me gjelbërimin, se çfarë detyrimesh ka nesër bashkia e Vlorës, jo premtime, se çfarë mund të bëjmë realisht të gjithë bashk. Çfarë mund të realizojmë? Dhe un kam shumë besim që së bashku mund të realizojmë atë qëllimin e gjithë kujt këtu që është prezant, ta kthejmë Vlorën në një qytet turistik. Ta kthejmë Vlorën në një qytet dinjitos, ta kthejmë Vlorën në një qytet me vlera që t'ia vëmë në pa. Para se ta bëjmë Vlorën për të tjerë, duhet ta bëjmë për vetë. Ju që merreni me turizmin, që jeni dhe shtylla kurrizore e qytetit të Vlorës, ju që bashkarisht nuk duhet të bëjmë asgjë tjetër, por këtë shtyllë kurrizore t'ia kthejmë qytetit. Ta bëjmë qytetin më atraktiv, sepse në thelb ne jemi vlonjat. Dhe vlonjatët nuk e lën kur të shkasin gjërat, nuk e lën të uiki historia atyre, nuk e lën vlerat e tyre të amarin apo të avjetin të tjerët, nuk lën njeri të i diktoj, sepse kanë treguar në vite që kanë vendosur gjithmonë për jetën e tyre, dhe jo vetëm për jetën e tyre, por dhe për jetën e gjithë shqiptarve. Në fund të takimit, Genc dhe Romemaj toj të gjithë të pranishmit të një pjesë ceremonisë të prezantimit të programit elektoral të ti, mbrëmjen e së dielës në teatrin Petro Marko, ku nuk do të mungoj dhe kryetari Partisë Demokratike të Shqipërisë Zoti Lulzim Basha.